Ilir, çka ki be, çka je kaq mërzitshëm? Doket sikur krejt bota ka ra mbi shpinën tone. Kanë largu prej punës. M'doket që kurgjo nuk o tu shku në favor temin. Ti e di që edhe kushtet e familjes nuk janë edhe ku me ditë sa t'mira. Krejt varen prej rrogës tem. Ti e di që unë edhe fakultetin e kam lanë gjysë, veç për me punu. Me ju gjind familjes. E di, o Ilir, e di. E kujtoj shumë mirë. Edhe unë do herë kam kalu kohë të vështira. E ti je konë gjithmonë aty me mu. E bashkë i kem kalu krejt, Ilir. Kur dalshmi e ju nimojshmi tjerëve. E di, kur më pate marrë me veti, e i nimu asoj familjes, që gjithçka kishin pas hup. Kurrë s'e kisha menu se vjen dita e do t'i nimojmë dikuj. Po, ti më bone që mi harru gjithë ato momente të vështira, ai gëzim që e ndjeva atë ditë, u kthy te une shumë shpejt. Edhe më boni me kuptu që kjo sfidë është thjesht veç një sprovë. Një mundësi për të reflektuar dhe për të ndryshuar gjithçka në vetvete, Ilir. E di, e di. Po pothujse i pasna pas harru ato momente. Ato nuk janë momente që thuhen ose përshkruhen. Ato momente veç ndjehen. Ishte një sprovë për mu. Për me kuptu që jeta gjithmonë kthehet ma mirë pas sfida. Nëse nuk dorëzohesh edhe vepron gjithmonë me mirësi. Kanjëherë, kur t'ja dhonsh dorën dikujna, dije që ja ke dhënë dorën edhe vetit. Të bën me kuptu që çdo vështirësi e ka mësimin e vet dhe çdo gjë e vështirë e ka fundin, për fillimin e diçkaje të re, Ilir. E, po tash, e shoh ma qartë. Ishte me të vërtetë një sprovë, po na dha një mësim shumë të madh. Faleminderit që ma kujtove këtë. Kur ndihmon të tjerët, nuk ndihmon vetëm ata. Ndihmon edhe veten. Zemra lehtësohet dhe mendja qetësohet. Mirësia kthehet te ti në mënyra që nuk i prisje kurrë. Zoti është gjithmonë me ty në çdo situatë. Ndonjëherë ndjehemi të harruar, por sfidat nuk janë dënime. Ato janë mundësi për t'u rritur. Çdo vështirësi është një sprovë dhe çdo veprim i vogël i mirë sjell ndryshim, edhe tek ne, edhe tek të tjerët. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet e shumta i takojnë vetëm Allahut Fuqiplotë. Përshëndetjet dhe selamet tona ia dërgojmë të dërguarit tonë të dashur, Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, familjes së tij, shokëve dhe gjithë pasuesve të tij deri në ditën e gjykimit. Nderuar besimtarë dhe besimtare, nëse do të përkufizonim fenë tonë islame me dy fjalë, ato do të ishin besimi në Zotin dhe puna e mirë. Janë këto dy fjalë, kjo dyshe që më së shumti përmendet në Kur'anin famëlartë. Prandaj nuk ka nevojë të lodhemi shumë, nuk ka nevojë për filozofi. Pra ajo çka kërkohet nga njeriu është besimi në Zotin me sinqeritet Dhe menjëherë pas kësaj, puna e mirë apo veprat e mira. Dhe këtë e shohim në Kur'an, e shohim në shumë ajete të Kur'anit, ku Zoti i Madhëruar thotë, Ja ejuhelledhine amenu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khajre la'allekum tuflihun. O ju të cilët keni besuar, o besimtarë, përkuluni Zotit, bini në ruku, bini në sexhde, adhurone vetëm Atë dhe bëni vepra të mira në mënyrë që të jeni të shpëtuar. Gjithashtu, Zoti i Madhëruar në një ajet tjetër në Kur'an thotë, Innel-ledhine amenu wa amilu salihat. Wa aqamu s-salah wa atawu z-zakah. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alejhim wa la hum yahzanun. Me të vërtetë ata të cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira, e falin namazin, e japin zekatin, ata kanë shpërblimin tek Zoti i tyre dhe për ta nuk ka frikë e as dëshpërim. Prandaj, Besimi në Zotin i jep qetësi zemrës. Besimi në Zotin, besimi i fuqishëm në Zotin dhe të përmendurit e Zotit qetëson zemrën e njeriut. Dhe njeriu më së shumti nevojë ka për qetësinë e brendshme të tij, për qetësinë e zemrës së tij. Thotë Zoti i Madhëruar në Kur'an, Ela bi dhikrillahi tatma'innul kulub. Me të vërtetë me të përmendurit e Zotit qetësohen zemrat. Prandaj Besimi në Zotin, të përmendurit e Zotit dhe veprat e mira janë ato të cilat qetësojnë zemrën e besimtarit. Abdullah ibn Mesudi, një nga shokët e të Dërguarit të Allahut, e pyeti me një rast atë, O i Dërguari i Allahut, cila është vepra më e dashur tek Zoti, vepra më e mirë? Ai tha, i Dërguari i Allahut, Es-salatu ala waqtiha, tha me fal të falurit e namazit me kohë. Pastaj tha, pas kësaj i Dërguari i Allahut, Birrul walidein, respektimi i prindërve, nderimi i tyre. Mundësia e të vepruarit mirë është e madhe në jetën e kësaj bote. Pra, nëse e shikojmë të dërguarin tonë, Muhammedin alejhi selam, aty do të gjejmë shembullin më të mirë. Muhammedi alejhi selam ishte Njeriu që më së shumti e adhuroi Zotin e Madhëruar. Ishte njeriu i cili më së shumti e falënderoi Zotin e Madhëruar. Ishte njeriu më bujar dhe bujaria e tij më e theksuar shihej në muajin e Ramazanit. Ishte njeriu me sjelljen dhe moralin më të lartë. Ashtu siç ishte vetë ai i edukoi dhe i mësoi edhe shokët e tij që Besimi i tyre i fuqishëm në Zotin gjithmonë të reflektojë pozitivitet dhe punë të mira. Muhamedi alejhi selam gjithmonë ju thoshte shokëve të tij, Më i miri prej njerëzve është ai që është më i dobishmi prej tyre dhe më i dobishmi prej tyre është më i miri tek Zoti i gjithësisë. Pra ashtu siç ishte vetë i mësoi shokët dhe shokët e tij. Dikush prej shokëve të tij e blinte një pus me tërë pasurinë, me paratë që kishte, vetëm për të shuar etjen e njerëzve, për t'ju dhënë ujë për të pirë njerëzve, pasi pronari i atij pusi e mbante shumë shtrejt atë. Dikush prej njerëzve. Dikush prej muslimanëve të parë, prej shokëve të Muhamedit alayhis salam, barte me krahun e tij ushqim, drith dhe ua dërgonte natën në mënyrë të fshehtë të varfërve, pasi që ata kishin nevojë, e ata nuk e dinin kush ua sillte atë ushqim. Ata e morën vesh vetëm atë ditë kur vdiq. Dikush prej tyre, prej shokëve të Muhamedit alayhis salam, shkonte në një shtëpi, pastronte atë shtëpi, rregullonte pasi në të gjendej një plakë e moshuar e verbër, i pastronte shtëpinë, i përgatiste ushqimin edhe e ushqente, dhe ai që e bënte këtë ishte Ebu Bekri, radiallahu anhu, kënaqësia e Allahut qoftë mbi të, e bënte këtë në mënyrë të fshehtë dhe nuk kishte dëshirë që ta dinte askush. Por, atë e mori vesh Omeri, sepse ai e përcillte atë nga mbrapa. Kështu pra ata ishin besimtarë të vërtetë, që besimin e tyre e vërtetonin me veprat e tyre të mira, në çdo moment që atyre u jipej mundësia. Një çështje tjetër me rëndësi është se gjatë jetës mund të përballemi me situata të pakëndshme. Mund të gabojmë, mund të kemi halle, brenga, mund të smuremi, mund të kemi stres, mund të na ngushtohet gjoksi, zemra, mund të mërzitemi. Çka bëjnë disa njerëz? Izolohen, ankohen, bëhen agresivë, bëjnë disa veprime të pakontrolluara. Jo, kështu nuk bën. Islami ofron alternativen. Fal dy rekate namaz, jep sadaka, bëje një vepër të mirë, ndihmoje dikënd që ka nevojë, sepse besimi në Zotin dhe veprat e mira e ndihmojnë besimtarin, të përmendurit e Zotit qetëson zemrën e tij dhe punët e mira i fshin të këqijat. Kështu thotë Zoti i Madhëruar në Kur'an, Innel hasenati yudhhibne seyyi'at, me të vërtetë veprat e mira i shlyejnë veprat e këqija. Prandaj e lusim Zotin të na bëjë prej besimtarëve të sinqertë, prej besimtarëve dhe atyre që e përmendin Zotin e Madhëruar në mënyrë të vazhdueshme dhe që mundohen vazhdimisht gjatë jetës të bëjnë vepra të mira.